apo një një i kërsnuar ose i frikshuar tash parësullinë? Mendoj që duhet të kemë kujdes në aspektin e sjeljes në hapësira më intime. Mështë të shkoj, jam këshilluan nga policia që mos të lëviz në vende ku ka shumë turma apo kështu që mund të ndërzis ndër një sull të njët apo diqka një të tilë si dhe qoftë nuk ndihem i kërstuar, për ndihem në nën presjanë, nëse më thangë shtërë, sepse e, linqimet për Facebook, lajmet e rrashme në përmediat kryesisht që vinë nga diaspora, pa autor, pa, pa drejtës, ende janë duke e vazhduar një një fushat, aja që ka kam bërë, kam angazhuar një avokat, jam duke i analizuar ka po vinë adresat, jam duke i printuar të gjitha, dhe do të mundohem të njëki ligjresh në vendet për nga ta vi, duke i bërë 10-12 rastet që janë më, më shëmbullore që të jepë mesajnën e diasporës se ashtu si që keni në Zvicër, ashtu si që keni në Gjermani dhe ta keni dhe në Kosovë dhe mos e mërë në kështë standardin e, e të bëfyrë që nëse Zvicëranit e Gjermanit rrini rrimi nga ditu atër keni me najtë dhe në Kosovë si kur atje dhe për dhunën nuk ka vend.